Përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët në emisionin Pasqyra shëndetit. Të gjithë njerëzit kalojnë nëpër periudhën e adoleshencës. Dikush mbyllet në vetvete, dikush faq agresivitet, dhe për të gjitha këto do të diskutojmë sot në emisionin ton. Të ftuar në studio kemi zonjën Zemliet Bela Vejseli, e cila është magjistre psikologjisë klinike. Mirë se erdhët në emisionin ton. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën, edhe është një temë pikërisht e qelluar, e cila me të vërtet ka nevojë që të diskutohet më tepër në opinionin e shoqërinë tonë. Po, është gjithmonë kënaqësi të flasim me ju. A mundet në fillim të na shpjegoni se si mund ta definojë një psikolog adoleshencën? Adoleshenca, mund të themi, është një kalim prej periudhës së fëmijërisë në një periudhë më të rritur, ku adoleshentët fillojnë të ndinë veten, domethënë rritet ndryshime kemi në pjesën fizike, në pjesën emocionale dhe në pjesën psiqike. Kështu që zhvillimi i adoleshencës është ajo që rezultate kemi të fëmijërinë e hershme si e kanë kaluar fëmijët. Mund të ndajmë adoleshencën në disa periudha, duke filluar nga adoleshenca e hershme. Më parë nuk e kemi patur, domethënë adoleshenca ose puberteti kanë filluar nga mosha 13-14 vjeçare. Momentalisht mbas humbtimeve të fundit është e vërtetuar që adoleshenca fillon ose të themi si puberteti te shkaku se puberteti me ndryshimin e pamjes fizike, faktikisht fëmia fillon të hyjë në adoleshencë, ajo jep shenjat e para të adoleshencës, ku mund të themi që fillon nga mosha 9 vjeçare. Momentalisht është periudha e hershme e adoleshencës ose e pubertetit. Kemi fazën prej 9 deri në 13 vjet, 13 deri në moshën 18 vjeçare është faza e adoleshencës dhe kemi adoleshencën e vonshme, e cila është pas 18 vjeçve deri në moshën 22 vjeçare. Po. Jashtë kësaj periudhe besoj se ndodhin shumë ndryshime, por cilat ato ndryshime mund të quhen si normale? Dua të filloj pikërisht nga zhvillimi psiqik i fëmijës gjatë fëmijërisë së tyre, ku këtu ndikim të posaçëm kanë prindërit, domethënë mbështetja, siguria, krijimi i vetbesimit tek fëmijët në moshën 6 vjeçare, domethënë që nga mosha kur lindin ata, është shumë e rëndësishme për zhvillimin e për kalimin e adoleshencës, domethënë një fëmijës prej periudhës së fëmijërisë në periudhën e adoleshencës. Arsyeja është ajo që çdo mbështetje ose çdo vetbesim që është fituar më herët, ai fëmijë është më i përgatitur për adoleshencë dhe më lehtë mund të kalon atë, shkaku se ndryshe këtë periudhë mund ta quajmë edhe si periudhat e krizës, ku të rinjt apo adoleshentët kërkojnë edhe identitetin e tyre, të vendosen me atë se kush janë, çka jemi, pse jemi dhe ne çka mund të bëjmë. Domethënë është një periudhë shumë kritike e krizës, e cila duhet të i kalohet, por mbaret kush se si e të i kalon këtë periudhë. Kemi periudha domethënë që e kalojnë shumë më lehtë, edhe kemi periudha të cilët i kalojnë më me vështirësi. Pjesa më e lehtë që kalohet është ajo tek të cilët prindërit nga fëmijëria e hershme kanë filluar që të krijojnë vetbesimin tek fëmijët e tyre, të kenë siguri dhe janë të kyçur brenda familjes, domethënë t'u japin përparësi fjalëve të tyre, t'i ndëgjojnë ata me rregull, domethënë t'i dëgjojnë me kujdes, t'u japin përgjigje në pyetjet e parashtuara nga ana e fëmijës. Kështu që në moshën adoleshencës ato fëmijë do të kenë përkrahje dhe kjo përkrahje i dërgon drejt asaj që këtë periudhë të adoleshencës ta kalojnë më së lehti. Doja të jetë se vetëm një shembull shumë të thjeshtë tek të cilët mund të kemi të shohim vetëm një ndryshim se si arrin tek një adoleshent dallimet mes moshës së hershme dhe adoleshencës. Nëse një fëmijë themi 9 muajsh, 10 muajsh, fillon të ecë dhe në momentin e parë që prindëri e ngret tonin e zërit, domethënë ose i bërtet ndryshe të themi, pse urzove, pse nuk shiqon, pse nuk ndëgjon, ai fëmijë fillon që të humb vetbesim, nuk krijohet vetbesim, por e kundërta krijohet tek ai fëmijë, tek secili e ndjen veten të paaftësisë, nuk jam i aftë që të çohem unë. Por ndryshe do të ishte ndikimi tek ai fëmijë i cili do të thotë, bravo, shumë mirë u bëre që ai edhe një herë do ta provojmë së bashku që të ngrihesh. Domethënë këto batica, nëse mëson që në fëmijëri, kjo ndikon direkt në moshën e adoleshencës, domethënë që problemet më lehtë të kalohen edhe në moshën e adoleshencës. Si është përkrahja në fëmijëri, përkrahja në adoleshencë është e njëjtë, duke e ditur se mosha e hershme, domethënë fëmijët, është shumë e rëndësishme përkrahja e prindve,
fëmijët në adoleshencë do të kërkojnë përkrahje të prindërve, në qoftë se ju është dhënë kur kanë qenë të vegjël. Nëse jo, çka ndodhet? Atëherë këta fëmijë do të kërkojnë dikush që do t'i ndigjon nga jashtë, që shkaku se janë në kërkim të identitetit, do të kërkojnë që dikush u plotëson dëshirat, do të kërkojnë dikë që ju beson këtyreve, ose jo, e fundit është ajo që një fjalë e këtyre që u thonë do të vlerësojnë fjalët apo punët që i bëjnë. Kjo është shumë e rëndësishme, domethënë atë transferimi prej fëmijërisë në adoleshencë që bëhet tek fëmijët, tek të rinjt. Po, përmendet se prindrit janë një faktor kyç. Çfarë duhet të diskutojë një prindër me fëmijët gjatë kohës së adoleshencës? Kur fillon të hyjnë atë periudhë? Gjithçka varet nga fëmijëria e hershme. Këtë e them përsëri e ceki shkoj te familje e hershme, se në qoftë se, përsi do të lidhem me shembuj ku mund të ceki atëse në qoftë se fëmia vjen prej shkolle, fëmia ose në qerdhe kur është i vogël, ose pasi të fillon në shkollë të shkon. Nëse vjen dhe mundohet të jemi societeti ti kërkon ti spjegon se si e ka kaluar ditën. Edhe kjo është obligimi prindve që fëmijët e tyre të ulen të diskutojnë si e kanë kaluar ditën, a kanë pasur ndonjë vështirësi në mësime apo me shoqëri si kanë kaluar. Por prindët tanë përgjithësi nuk e kanë atë traditë që të pyesin fëmijët si e kanë kaluar atë. Dhe fëmia merr iniciativën që prindit të shkojnë direkt i tregon vet. Por ajo më është e zonë, ja ti është i zërë, edhe refuzojnë dëshirën e tyre që kanë për të shpjeguar. Me kalimin e kohës, ai fëmijë do të largohet nga prindërit e saj, do të largohet dhe do të gjejë dikën tjetër të cilën do ta ndigjon problemet apo kënaqësinë që e ka përjetuar në shkollë apo jashtë asaj me shoqërinë. Kështu që është shumë e rëndësishme pyetja se kjo dikur në moshën e adoleshencës prindërve ju kthehet si bumerang. Si është ajo? Domethënë nëse prindi fillon atëherë që të pyet, atëherë domethënë ka kohë që ta pyet fëmijë, si kalove në shkollë, çka ka ndonjë tre, fëmia automatikisht do të jetë i mbyllur dhe nuk do të diskuton tema. Pasi që një periudhë kur është dashur ai që të spjegohet, ka qenë refuzuar nga ana e prindve. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që prindërit vazhdimisht të jenë në diskutime, në bisedime me fëmijët e tyre, që atë që e kanë brendësi, atë që e kanë jashtë, domethënë duhet të dinë se me cilën shoqërohet, çka kanë bërë në shkollë, si kanë kaluar atë, që prindërit të jetë i pari për çdo informacion që ta merr. Në të kundërtën çka mund të ndodhë me ato fëmijë. Ata fëmijë të cilët nuk kanë pasur përkrahjen siç e ka më herët, nuk kanë pasur mundësi që brenda familjes të japin fjalën ndonjëherë, pasi që dim se ne gjithë pasi që ne e dim që jemi prindër vetë në familje, dhe nëse vendosim për të shkuar dikun, domethënë është ajo që mund të marrim një mendim të fëmijës që edhe ai të ndihet si pjesë e familjes. Çka ndodh nëse nuk e marrim një mendim të tillë, nuk e ndigjojmë fëmijën, nuk ka përkrahje, domethënë ofendohet para të tjerëve. Gjithçka çka bëhet në fëmijërinë e hershme reflektohet në adoleshencë. Do të jetë çdo herë i ofenduar nga të tjerët, nëse dikush tjetër nuk e ka qëllimin që të ndihet i ofenduar, ai fëmijë ka më ndje ofenduar, ka më qenë i mbyllur në vetvete, nuk do të jetë i lirë në shprehjen e tij, derisa ta gjejnë dikën nga jashtë, i cili do t'ia jep të gjitha të drejtat dhe ky do të fillon të lirohet që tjerëve t'ju shprehet. Faktikisht është një mbyllje rreth familjes, hapje ndaj të tjerëve. Dhe ku kjo është gjendja më kritike, ku në këtë rrugë ndjeken domethënë lloje të bandave të ndryshme të fëmijëve. Kjo është edhe shkak për formimin e këtyre bandave kryesore, pasi që e dim që familja është thelbi kryesor, domethënë për formimin e një familjes, e një shoqërisë, e një të ardhmes. Kështu që familja është shumë e rëndësi, bazë kryesore se çka i ofron fëmijës që fëmia të jetë brenda familje apo të kyçet jashtë familjes në për grupe të ndryshme, duke filluar nga duhani, duke filluar nga të gjitha punët të cilat nuk duhet t'i bën një adoleshent, ku është në kërkim të identitetit, nuk mund të vendos shkaku se nga familja është i refuzuar, nga ana jashtme është i pranuar. Dhe në këto grupe, domethënë i kemi disa lloje të grupeve që janë të gatshëm edhe që i presin këta fëmijë që të tërheqin nga ana e tyre. Besoj se është edhe kjo pjesa autoritative të prindërit tonë, thash unë dhe pikë, mbaroj me kaq. Sa mund të ndikoj kjo negativisht le të themi në krijimin e një personaliteti të adoleshencës? Te stilet e prindërimit kemi, e cila është një temë më vete, domethënë për stilet e prindërimit, kemi disa lloje të stilit të prindërimit, duke filluar nga ato autoritar, nga prind demokratik, nga prind tolerant dhe prind të painteresuar. Domethënë kemi 4 lloje të stilit të prindërimit. Asnjëra prej këtyre, domethënë nuk është se fëmijëve u plotson financiarisht të gjitha dëshirat dhe është gjithçka. Domethënë mungesa e dashurisë ndaj fëmijëve, vendosja e rregullave pa kuptim të fëmijë autoritar, domethënë siç e thatë edhe ju, kjo do të bëhet edhe pik, kjo është kështu edhe pik. Pas sqarim, kjo i bën fëmijët të jenë më konfuz. Kjo i bën që fëmijët mos të kenë të qartë se
pse janë vendosur këto rregulla, nuk e din arsyen se pse, edhe këto fëmijë bëhen më arrogant ose të mbyllur në vetvete. Këto janë pasojat se si prindërit sillen në shtëpi. Duke u bazuar në të shembujt të mëhershëm që i tham, domethënë tek prindërit autoritativ, prindi ka tepër autoritet, jep rregulla dhe nuk sqaron se pse i ka dhënë këto rregulla, prind të pa interesuar, mundohet telefonin e ka, televizorin e ka, gjithçka i ka dhënë, faktikisht pjesën emocionale nuk është i lidhur me fëmijën e tyre dhe mundohet se me atë fëmia do të arrijë diçka. Ajo është një pjesë negative. Kemi prindër të tolerant, për çdo send e tolerojnë fëmijën, e ke bën një gabim, vazhdo dhe tjetrën, vazhdo dhe tjetrën, vazhdo dhe tjetrën, pa mos me marr asnjë lloj mase të cilët duhet të ndërpriten nëse ka bërë ndonjë gabim, duke i dhënë sqarime të plota fëmijës. Dhe prind demokratik, në stilin e prindërimit të prindërve demokratik, hyn ajo që jepen rregullat e qarta. Rregullat shpjegohen se pse, arsyeja, do të thonë janë shumë e rëndësishme, i motivojnë gjatë sukseseve të tyre, janë në përkrahje vazhdimisht, çfarë do lloj aktivitete që të marrin ato janë në përkrahje të tyre, marrin pjesë në çdo manifestim që bëhet ku marrin pjesë fëmijët e tyre, pjesën më të madhe të kohës e kalojnë me fëmijët e tyre. Këto janë të prind, stili i prindërimit tek të cilët e kishe preferuar tek të gjithë prindërit që të jetë kjo, pasi që është një rini më e shëndosh, formohet si individ, apo nuk atë periudhën e krizës së adoleshencës e përjeton shumë më lehtë se sa këta tre grupe tjera, ku këta me të vërtet, domethënë, mvaret mbas stresit ku jetojnë, këta fëmijë mund të devijojnë në rrugë të ndryshme, tek të cilët prindërit nuk do të ishin të kënaqur nga ato. Nëse nuk duan që fëmijët e tyre të largohen për këto drejtime, domethënë që me të vërtet nuk janë të mira për familjen, nuk janë të ardhurat të mira, domethënë që fëmia automatikisht vetëm se është i kyçur më nga jashtë, nuk i intereson familja, kështu që duhet të marrin me kohë masat e tyre prindërore dhe të vendosin prindërit njëri me tjetrin, të vendosin rregullat e qarta dhe kur të thot njëri tjetrit ta vërteton, domethënë që të jenë në bashkëpunim të gjithë anëtarët e familjes për një fëmijë, se është për të mirën e fëmijës. Po, le të ndërlidhemi pak te ato krizat e adoleshencës, cilat shenja na tregojnë se pësojmë një krizë apo një adoleshent ka probleme me veten e tij? Kriza e adoleshencës që e themi neve, problemet më kryesore është nëse familja më herët që s'ka patur përkrahje këto. Ai fëmijë, domethënë, duke i filluar nga stilet e prindërimit tolerant, të painteresuar dhe prind autoritar, këta fëmijë fillojnë të mbyllen vetvete. Shenjat e para janë që mbyllen në vetvete, nuk shpjegojnë nga jashtë se çka ndodhen, çka nuk ndodhen, me cilët shoqërohen, mbyllen në dhomë, nuk duan të ndigjojnë, nëse derisa prindi flet, domethënë nuk e ndigjon, vendos muzikë ndigjon apo shqon televizor, është faktikisht i pa interesuar rreth familjes se çka ndodhen. Nëse e thrasin dikun të shkon, nuk shkon me to, domethënë është i shkëputur nga familja. Këta janë fëmijë të cilët janë të rrezikshëm. Edhe nëse i bërtet prindi nuk i bëhet vonë që mbyllet në dhomë dhe nuk i intereson. Domethënë, këto janë ato grupe të rrezikshme derisa nuk tregon interesim për familjen, nuk intereson diçka çka bëhet në shtëpi, çka të vendosin, çfarë masa të marrin nëse ka ndodhur diçka, si mund t'ju ndihmojë prindë. Këto janë shenjat e para që fëmia e tyre përjeton një krizë dhe ky fëmijë duhet të merren masa me kohë. Se nëse vazhdon që këtë krizë ta përjeton, automatikisht do të ketë probleme në të ardhmen, shkaku se nuk do ta gjejnë identitetin. Dua theks të veçantë vendosje edhe asaj që nëse fëmia gjatë fëmijërisë angazhohet apo me punë të cilët nuk janë të fëmijërisë që duhet ta kalon ai, atë zbrastir që do ta ketë ai brenda herë do kurdo. Kemi problem në identitet, nuk do ta cakton identitetin pasi që nuk e ka përjetuar fëmijërinë ashtu si duhet. Dhe e dyta, herë do kurdo ato ndjenja, atë zhvillim që e ka patur në fëmijëri, qoftë edhe në moshën madhore, ai do të mundohet që të njëjtën ta përjeton. Kemi disa fjalë të popullit kur thonë është rriti ka bërë 40, por ende sillet si fëmijë. Kjo është ajo pasoja tek të cilën nuk e ka përjetuar fëmijërinë ashtu si duhet. Këto janë ato pasoja që vijnë nga fëmijëria në adoleshencë dhe në moshën madhore. Si mund të vim në ndihmë këtyre personave? Cili do ishte ai trajtimi të psikologu apo edhe vetë familja çfarë mund të bëjë në këto raste? Në këto raste çfarë mund të bëhet, si mund të ndihmojmë këtyre fëmijëve? Mirë është, domethënë kanë filluar ka raste tek të cilat prindërit vetëm kanë filluar të paraqesin rastet
tek të cilët shohin ndryshime tek fëmija i tyre, por fëmija refuzon që të shkon te psikologu, pasi që ende nuk është larguar tabu tema rreth psikologut, tek neve se vetëm njerëzit që kanë probleme mentale shkojnë te psikologu, që nuk është e drejtë ajo, duke e ditur se psikologu ju ndihmon, domethënë derisa e shohim ne televizionin këtu brenda vetëm si një objekt, psikologu mund ta shohë edhe nga jashtë se si është objekti, edhe më mirë të kyçet problemit duke shiquar nga si personi i tretë, se çdo herë e dim në pjesën e psikologjisë, derisa brenda familjes ndodh diçka, domethënë që është ndoshta e papëlqyer apo zënkat mes vete. Ndryshe shifet nga anëtarët e familjes, ndryshe shifet nga një psikolog nga jashtë duke i analizuar të dy versionet, edhe të prindërve edhe të fëmijës. Kështu që arrim deri te një zgjidhje. Edhe pse është numri i vogël të cilët paraqiten, por ju kisha këshillu prindërit të paktën të kërkojnë ndihmën e tyre se si ti përmirësojnë sjelljet e tyre ndaj adoleshentëve, ku kam pasur disa raste, domethënë mund të them kohëve të fundit, vitin e kaluar, pasi që punoj në shkollë dhe jam diku ditë 13 vite si psikolog aty, pata bën një hulumtim brenda shkollës që nuk është një hulumtim shumë i gjerë ai, edhe pse është diku te afër me 200 nxënësat brenda shkollës që e patëm bë, si rezultate më dolën këto. Domethënë ishte ajo që një fëmijë ka arritur në klasën e 9, është mosha tamam e adoleshencës. Edhe fëmia në këtë mënyrë shprehet. Ka qenë shumë nxënës i shkëlqyshëm, dhe në fund vjen të jetë një nxënës më problematik me sjellje antisociale dhe një fëmijë me nota të dobta. Gjithçka çka përshkroi ai ishte ajo se kishte qenë shumë i mirë, shumë i suksesshëm, domethënë i shkëlqyshëm ka qenë në mësime, por ka prit që nga prindërit të jetë i motivuar, që ky të arrin në sukseset më të larta. Kur e ka pa atë që prindi nuk ka interesim, edhe pse ky mundohet nëpërmjet rezultateve, ti tregon prindit se unë jam dikush, unë mund të arrij sa ç'mundem, është vendosur që të bëhet një fëmijë i keq, ku me ramjen e suksesit edhe me bërjen e sjelljeve antisociale do të reflekton te prindi dhe prindi do të tregon përsëri interesim te ai. Domethënë, qëllimi i fëmijëve ka qenë që një grupi të fëmijëve që ishin problematik ka qenë që prindërit të bëjnë që të interesohen për to. Por derisa edhe kjo nuk ka ndikuar te prindi asesi, domethënë suksesi, mos suksesi ose sjelljet antisociale nuk kanë ndikuar asesi, ky fëmijë përsëri vendosen që të jetë një fëmijë i keq. Domethënë edhe ashtu e vazhdon rrugën. Ktu janë përsëri pyetje prindërit janë. Është një periudhë ku edhe kërkon të provosh gjëra të reja. Shpeshherë fëmijët marrin kaqe të gabuar duke u anuar nga droga dhe alkooli. Anët negative të këtyre i dim të gjithë, por cilat do ishin ata këshilla nga ju se si mund t'u largohemi këtyre, apo çfarë ju bëjnë dëm? Për mos marrë deri te droga, te alkooli ose disa punë prostitucioni, çka do të jetë, se krejt është qëllimi varet se si do ta kalojnë këtë pjesën, periudhën adoleshencës, krizën adoleshencës, krejt varet përsëri unë e lidhi nga familja. Se nëse fëmijës me kohë i spjegohet që ndoshta jepet edhe të provohet, dhe i spjegohet dëmet e alkoolit, dëmet e drogës, të cilët nuk besoj që ndonjë fëmijë do të kishte provuar alkoolin ose drogën. Por në qoftë se shtrohet në sofër, në tavolina, alkooli dhe e pinë gjithë anëtarët e familjes, fakti është që edhe ai fëmijë do ta provon dhe do ta ketë si traditë atë. Por nëse nuk flitet, nuk flitet në familje rreth drogës, rreth alkoolit, të cilët vetit negative, cilët janë pjesa e dëmshme, si ndikon në organizmin e tyre, ajo ndikon nëse nuk flitet, edhe e dyta nëse fëmia është i përjashtuar nga ana e familjes, nuk i ndigjohet asnjëherë mendimi, çdo herë refuzohet, çdo herë ofendohet. Ai fëmijë do t'i provon të gjitha punët të cilët nuk janë në dobi të tij. Arsye se nuk e din, se nuk ka pasur shpjegime, siç ishim më herët te stili prindërimit autoritar ose rregulla vendosën, thot alkooli është i dëmshëm, po pse i dëmshëm nuk e shpjegon. Droga është e dëmshme, po pse nuk e shpjegon. Domethënë duhet çdo gjë që të jetë derisa jemi në periudhën e fëmijërisë, gjithçka që ndodh, gjithçka për atë komunikimi me prind me fëmijë duhet të jetë shumë i afër që për çdo send të shpjegohet tek fëmia, për çdo rast që ndodh. Domethënë kemi jeta ndonjëherë kemi shumë jetë financiare dhe çdo gjë mund t'i blejmë, por ndonjëherë edhe nuk kemi. Domethënë fëmijës duhet të mësohet me të gjitha mënyrat e jetesës dhe të jep përkrahje familjes, jo përkrahje tjerëve. Se nëse ne japim përkrahje fëmijës, fëmia do të jep përkrahje familjes vet. Në qoftë se ne nuk japim përkrahje, ai do të gjejë dikën ku do të jep përkrahje, të cilët më shumti e përkrahin, shkon në proporcion 1:10. Ky një përkrahje ju jep, ato ju japin 10. Edhe ky faktikisht motivohet vetëm për atë rrugë. Ndoshta nuk e pin alkoolin ose drogën, por e shet. Pse e motivojnë me mjete financiare, e motivojnë. Atëherë
Të dalim pak ka ana e adoleshentëve, disa këshilla për ato se si mund të ndërtojnë një personalitet më të fortë apo një identitet, jo ta krijojnë një identitet për ri, por ta forcojnë atë identitetin që e kanë brenda vetes së tyre. Të shëndetshëm, të themi. Këtu disa këshilla i kisha dhënë, e para është që të fillojnë të lexojnë libra. Kemi mungesë të librave, domethënë mungesë të libra kemi shumë, por librat nuk lexohen. Ajo është problem, domethënë më tepër janë të dhënë mbas telefonit, teknologjisë. Teknologjia nuk ka rënë diçka përveç dëmeve që i ka. Domethënë unë jam për teknologjinë deri në atë aspekt ku fëmia përfiton nga ajo, shef hulumtimet e fundit çka janë bërë, domethënë interesante. Ndërsa me lojra, me sende të cilet me të vërtetë qelizat e trurit të cilët i shkatrojnë nuk mund të ringjallen, nuk mund të rikthehen përsëri, është mirë që të merren me leximin e librave, me aktivitete të ndryshme fizike, ku mund të i kalojnë atë, dhe duhet të kenë kujdes të vendosin shoqërinë me cilën do të shoqërohen në të ardhmen. Përsëri këtu bazë kryesore e nxjerrit e prindët, se prindërit janë ato të cilët duhet të kontrollojnë fëmijët, se me cilët shok shoqërohen. Çfarë familje kanë, prafësisht të dihen në mes veti kush janë, çka janë, që mos të ketë ndonjë që do të jetë t'i tërheq nga jashtë fëmijët. Pasi që janë në kërkim të identitetit. Besoj se ju përmendet aktivitetet fizike, për ta nxjerrë se në atë moshë kemi mlef nga brenda, kemi stres të mjaftueshëm, le të themi, për të shfaqur agresivitet. Çfarë sugjeroni ju? Ndoshta piktura, ndoshta aktiviteti fizik, ti motivojnë fëmijët drejt atyre sendeve? Varet mbas të zhvillimit të inteligjencës, domethënë çdo kush nuk mund të ketë prirje për notë. Noti është shumë i mirë, si zhvillimin fizik, ashtu ndihmon edhe në zhvillimin psiqik, piktura, basketbolli, domethënë varet në bazë dëshirës së fëmijës, me rëndësi është ta gjen veten aty ku është, atë që e dëshiron. Mund t'i provon të gjitha, por në fund shkon aty ku i flen mendja që më së miri mund të arrijë sukses, le ta vazhdon atë. Në njëjtën kohë duhet të mendojnë se me të vërtet nuk është shkollimi i mesëm, duhet të kenë shumë kujdes gjatë vendosjes së asaj. Kohëve të fundit nga që fillojnë atash edhe regjistrimet për shkollat e mesme, i shoh të gjithë adoleshentët kanë vendosur, për shembull, gjimnazin, shkojnë ekonominë, shkojnë. Ka drejtime të ndryshme ku në të ardhmen ato do të kenë benefite më tepër. Për atë mos vendosin vetëm pse shkon shoku të shkon atje. Se shoku është deri diku, pastaj jeta jote vazhdon, ku do të ketë një profesion tek i cilin të ardhmen do të mund edhe të studion, edhe do të krijon një familje, se presim një shoqëri të shëndosh. Kjo me shoqërinë besoj se është paksa delikate, se në atë moshë nuk e kupton se çfarë mund të sjellë më tutje. Unë ju faleminderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tonë. Faleminderit edhe për juve. Besoj që ishte një temë. Patjetër, është një temë e gjerë, por ne u munduam për pak minuta për ta përmbledhur. Faleminderit edhe një herë. Miq të dashur, ju faleminderit edhe juve që na ndoqët, ju uroj një ditë të këndshme dhe bashkë mirupafshim.